nuk kemi pas asë edhe një të vetëmin dokument i cili do të vërtetonde për ndonjë të vetëmin smundje të ti. Kështu deklaroi të hënën sekretari Ministrisë së Shëndetësisë rreth dyshimeve se Iriu 25 vjeçar nga Gjilani, që ra nga konvikti 7, kishte depresion apo sëmundje tjera. Në një farë mënyre, zyrtar të shëndetësisë, sikurse edhe ministri në detyrë i këtij dikasteri Arben Vitia, hoqën përgjegjësinë se bën lëshime gjatë trajtimit të ndjerit në karantinë, por në disa dokumente të siguruara nga Klan Kosova shihet krejt e kundërta. Autoritetet ishin njoftuar qyshmë 1 maj para se Agon Musliu të arrinte në Kosovë nga Gjermania se ai ishte i sëmur nga mëlçia, për çka babai kërkonte leje ta priste të birin në aeroport. Njoftimin e kishte bërë qendra operative emergjente e Gjilanit, e cila edhe më 3 maj, pak pas orës 17, dërgoi një kërkesë të re. Të nderuar, Agon Musliu në konviktin numër 7-4-4 i lindur me 30-12-1994 është kthyer dje nga Gjermania. Ju kërkojmë urgjentisht nëse ka mundësi ju si shtabi emergjencave në Prishtinë të kontrollohet nga neuropsikiatri sepse është depresiv. Presim konfirmimin tuaj. Qendra operative emergjente në Prishtinë vetëm pak minuta më pas i kishte siguruar kolegët nga Gjilani se një ekip po shkon ta trajtoj të karantinuarin. Ndërkohë përgjegjësi kësaj qendre Valdet Hashani në një tjetër dokument del se qysh në orën 16 të asaj dite kishte evidentuar ankesën e të ndjerit dhe tre personave tjerë se kishin shfaqur shqetësime shëndetësore dhe kishin kërkuar këshillime specialistike. Kështu kishte kërkuar që atyre të sigurohej vizita në psikolog, psikiatër apo tek ndonjë ekspert i neurologjisë. I gjithë ky komunikim në bazë të kohës së dërgesave po i bie të ketë ndodhur para dhe gjatë kohës kur sipas raportit të policisë të SHN-s, indjeri kishte rënë nga kati 4 në orën 5:20 të pasdites. Sidoqoftë, këto dhe detaje tjera për rastin tashmë janë duke u hetuar nga Prokuroria e Shtetit dhe për vdekjen e 25 vjeçarit është krijuar edhe një komision hetimor parlamentar.